U shëndrua në një prej më të uryerve në Kosovë, si u afrua Naim Urseli me Pacolli në vitin 2006. Naim Urseli është shëndruar në një prej emrave më të përfolur, më të uryer të kove të fundit për shkak të dyshimit se ka organizuar vrasjen e gruas së tij. Pas tragjedis që tronditi Kosovën, gjithçka ishte ndryshe. Murseli linte për shtypje në njeriu të lumtur me jetën e ti, në rrethe që i preferonte politikan dhe vipa. Kjo zgjati deri të premten e kaluar, kur Murseli ra në pranga për shkak të dyshimeve se organizoi vrasjen e gruas në prani të dy fëmijëve. Krahas krimit të rënd, ajo që po diskutohet është edhe raporti me Bexhet Pacollin. Lidhja speciale Murselit me Kosovarin më të pasur në bot dëshmohet hapur në fotografi që Murseli ka në profilin e ti në Facebook të publikuar në kohë. Poza në aeroplan privat dhe pushimen për vende egzotike të botës janë ato që dominojnë profilin e ti. Por si kishte arritur Murselit i afroi Pacollit qysh në moshë të re? Ai në një fotografi që ka publikuar në profilin e ti, ka treguar se për her të par e takoj Pacolli në vitin 2006 në qytetin e Gjakovës. Takimi imi par me Bexhet Pacollin, vitin 2006, Gjakov thuhet në përshkrimin që Murseli ka vendosur fotografis. Murseli rëfimin e afërsisë të ti me Pacollin e ka të ndërtuar mes fotografive të shumta në profil. Pas ngjarjes që ka tronditur Kosovën e Suedin, një version të njohjes me Murselin e ka treguar edhe vet biznesmeni. Në një shkrim ku shprehte ngushëllime për familjen e Liridona Demajt, Pacolli ka treguar se 35 vjeçarin tani të dyshuar për krimin makabër njëshin prej vitesh me që si djali rishte afruar pas një sëmundje që kishte përjetuar, por cila ishte historia e sëmundjes së Murselit që u përmend disa herë nga Pacolli ditëve të fundit. Murseli në profilin e ti në Facebook ishte shkruar e sëmundjes kur ishte foshnje. Ai kishte treguar se si 2 vjeç kishte qenë duke luftuar për jetën në Zagreb, nërsa pas 25 vjetve kishte arritur të shoqërohej me ish presidentin Kroat Stipe Mesic dhe Bexhet Pacollin. Vetëm Zoti e vendos fatin e secilit, kishte shkruar Murseli në 14 korik 2020. Unë 2 vjeç duke luftuar për jetë në Zagreb, Kroaci, 25 vjet më vonë, së bashku me dy president, njëri Kroacis dhe tjetri Kosovës, në një udhëtim privat, vetëm Zoti vendos fatin e secilit, thuhet në njoftim. Pacolli dhe njerëzit e tij kanë quajtur person imponues Murselin, që në vazhdimësi kishte shfaqur interes për aktivitetet e tij në rrjetet sociale. Ky insistim ishte shpaguar Murselit pasi ja ka dalë të mërojt këshilltari krye diplomatit Pacolli në 2017-ën, po ashtu Pacolli ka treguar se e ka ndihmuar në disa iniciativa biznesi që nga viti 2019. Naim Murseli e njoh prej vitesh, duke filluar nga momenti kur ai mu afrua si adoleshent pas një sëmundje që kishte përjetuar. Ai ka qenë pjesë e enturazhit tim që atëherë, ndër vite ka shfaqur interes për iniciativat e mia në media sociale dhe kam pasur mundësin të ndimoj në disa iniciativa biznesi që ai kishte nisur që nga viti 2019, ka shkruar Pacolli disa ditë pas ngjarjes tragjike të vrasjes së Liridona Demajt. Më tej, ai ka treguar se raporti mes tyre ka qenë edhe më i fortë, me që kanë qenë edhe kumbar i një prej fëmijëve të çiftit. Përveç kësaj, ka ruajtur një marrëdhënie të mirë me familjen e tij. Madje unë dhe shoqja ime ishim kumbar të djalit të tyre. Liridona kishte miqësi me familjen time, ka shkruar Pacolli. Ai ka konfirmuar edhe vetë se Murseli ka qenë i angazhuar si këshilltar i jashtëm gjatë kohës kur ka qenë ministër i punëve të jashtme. Me njëherë pas rastit, këshilltari Pacollit Jetlir Zyberaj në një përgjigje për mediat kishte mohuar që Murseli të ketë qenë këshilltar i Pacollit. Gjatë mandatit tim si ministër i punëve të jashtme kam pritur figura politike, deputet dhe kryetar komunash nga Suedia, ku ai ka qenë pjesë e përcjelljes së tyre. Kështu lind ideja me kërkesën e ti për ta nominuar si bashkëpunëtor këshilltar të jashtëm gjatë mandatit tim në qeveri, ka shtuar më tutje Pacolli.